trăditorit, de tăgjil tu në të tim, përse e flitet këtu. Këtu flitet për Torin dhe për dhonë e ti, po ashtu edhe për Helen. Si që tim, Hela është shkatron që kiqin e hojt, e Torit, për këtë të jetë në pendim për të. Hela është shkatron po ashtu edhe botën që është dretuar nga baba i Torit, që është quatur Asgard. Rëthu kundër tërë ushtrin e Asgardit. Ushtria e Helës e kap Torin dhe bën gladiator. Po ashtu në këtë film, të flitet edhe për vdhaun e ti. Ajde të arpit ba durim të ashpëtoj Torin. Ata flasin po ashtu se me këtë të luftoj Torin. Këtë film të jetë shumë i papritur për ne, sepse edhe vdhau i ti, po ashtu edhe baba i ti të vdhuan në këtë film. Thori si që shini, është veshu, se të luftoj me një mikë shumë të madhë. Të luftoj me Hulkun.